Luizi prek u nazën që mba në dorë dhe qantë, shfarfshihet të kajo nazë. Në Big Brother VIP Albania po ndodhin gjërat të çuditshme. Luis Eli pa diskutim që është një ndër personazhet të më të ndjekur, të pëlqyer dhe të klikuar, jo vetëm të momentit, por të gjithë Big Brother në të gjitha edicionet e tij të transmetuar deri më tani. Ajo çfarë kemi vënë re është se Luis Eli ngrihet në mëngjes dyqan, por ditën e sotme ai ka bërë dhe një tjetër veprim që i ka bërë fansat të dyshojnë më tepër. Ai ka prekur unazën në dorën e tij dhe ka filluar të qajë më tepër. Çfarë po ndodh? Çfarë domethënie ka unaza në gishtin e Luis Elit, por më tepër pa diskutim që ai ka treguar çdo gjë në të gjitha puntatat e emisionit Big Brother VIP Albania.